Edhe do të kalojmë pak, do të mbetemi në fakt tek raportimet e të dhënave, sidomos ato që vinë instat, sepse 2023-shi u mbyll me një rritje të papunësisë edhe rënje të punësimit, që është e çuditshme se po flasim gjithë kohës për kërkesë të forcës punëtore, të fuqisë punëtore, sidomos për qytete të ndryshme, jo vetëm Tiranë, ato që janë të përfshira me sektorin e turizmit sidomos. Por, nga ana tjetër, kemi grup moshën e të rinjve të cilët regjistruan rritje të këti treguesi. Edhe ne duhet të ndalemi pak tani tek të dhënat e instatit, po i komentojmë pak edhe me gazetaren e A2CNN, Marinela Lini, e cila i kanë ndjekur më nga pranë. Çfarë thon shifrat, Marinela? Atëherë, Kristi, në qofë se ne krasojmë me tremëjorët më përpara, u vëre se papunësia pati një rënje, mund të themi, duke u trumbetuar edhe nga qeveria, por dhe nga institucionet që ne përshkojmë drejt atij niveli të rënjes së papunësisë, por nga ana tjetër ishte tremëjori i fundit i vitit 2023, pra bëhet fjalë nga tetori deri në dhjetor, që shënoi një rritje të papunësisë. Në shifra mund të themi se papunësia u rrit me 0.2% duke vajtur në nivelin e 10.7%. Por në qoftë se e thellomi pak më tej, janë të rinjtë ata të cilët kanë ndikuar më shumë në këtë rritje të papunësisë. Në qoftë se e krahasojmë përsëri me tremëjorin e mëparshëm për sa i përket papunësisë tek të rinjt, bëhet fjalë se papunësia arriti në 22%, duke bërë që është në kategoritë e tjera, përfshirë këtu grup moshat e tjera mbi 29 vjeç, apo edhe ata pak më të rritur, mund të themi që papunësia tek të rinjt është më e larta. Ne në fakt kemi dalë dhe në terren dhe i kemi pyetur këta të rinjt se në qoftë se janë të përfshirë në tregun e punës, janë akoma në studime, çfarë i pengon në këtë pjesë, dhe kanë qenë vetë rinjt të cilët janë përgjigjur duke në thënë se nuk kombinohen oraret e shkollës me të punës, nuk ka orare të përshtatshme, mund të themi 4 orare part-time, të cilat mund t'i ndihmojnë këta të rinj që t'i heqin këto shpenzime të tyre, të futen në tregun e punës, por edhe të kenë, do të thënë, pra të jenë më shumë të përfshirë. Nga ana tjetër kemi dhe të rinjtë të cilët mbarojnë profesionin e tyre, por nuk përfshihen në tregun e punës. Ne në fakt e kemi trajtuar gjithmonë që ka shumë të rinjtë të cilët i drejtohen profesioneve të thjeshta, profesioneve elementare, mund të themi, dhe jo profesioneve të kualifikimit që kanë pasur. Kjo për arsye sepse nuk përputhet kërkesa e tregut me nuk përputhet oferta e tregut me kërkesën pikërisht të rinjve. Nga ana tjetër, nëse bën një krahasim nga ana gjinore, normal punësimi tek të rinjtë është pak më i lartë, tek punësimi tek, më fal, tek burrat është pak më i lartë dhe tek gratë është gjithmonë pak më i ulët, duke krijuar pak edhe këtë diferencën, mund të themi, dhe këtë hendekun, duke bërë që edhe burrat të jenë më shumë të përfshirë dhe gratë të jenë më pak të përfshira. Nëse ndalemi edhe pak si grup pa aktiviteteve ekonomike, bëhet fjalë janë shërbimet ato të cilat kanë një rritje të punësimit dhe një rënje të punësimit kemi për sa i përket industrisë, por edhe bujqësisë. Bujqësia si në terma vjetor, por dhe në terma tremujor, ka një rënje të punësimit, ndërsa industria ka ndryshuar disi, mund të themi, në terma vjetor ka një rënje, por në terma tremujor ka një një rritje të saj. Ja do flasim pak edhe për pagën mesatare, Marinela, sepse me sa duket paga mesatare mujore një punësuari në vend u rrit me 75.000 lekë në vitin 2023, apo jo? Pritet rritet akoma dhe më shumë në vitin që vjen. Pra, në qoftë se krahasoj me një vit më parë, pra në tremëjorin e fundit të vitit 2022, ne kemi një rritje, mund të themi, pothuajse me 10.000 lekë për sa i përket pagës mesatare në vend. Në qoftë se një vit më parë ishte në 66.000 lekë, këtë vit ka vijuar të rritet në 75.000 lekë. Por nga ana tjetër nuk është përkthyer si duhet, mund të themi, për sa i përket qytetarëve, pasi ata ende ndjejnë krizën e çmimeve, duke bërë që pagesa nuk mos të mjaftoj për ato kosto të jetesës të cilët nga muaj në muaj rriten vazhdimisht. Në qoftë se vjojmë pak më tej se si ka qenë kjo pag mesatare dhe si pas profesioneve, ja vlen të theksojmë se cilat janë këto profesione më të paguara, por dhe cilat janë profesionet më të pak paguara. Bëtë fjalë janë menagerët dhe ligjvënësit, profesionet më të paguara, pasaj vjojmë me financierët dhe aktivitetet të sigurimit, por nga ana tjetër në vënd të tretë mund të rendisim dhe administratën. Në raportin e instat theksojt se në rritjen e kësaj pagesës mesatare, ka ndikuar shumë rritja e pagave në administrat. Ja vlen të theksojmë pak dhe cili ka qenë programi i qeverisë për rritjen e pagave. Bëhet fjalë në prill të vitit të kaluar, u bë një rritje për grupe të ndryshme
të qytetarëve të cilët të sektoreve të ndryshme për të cilët u rrit paga mesatare, por nga ana tjetër rritjen e radhës mund të pritet, mund të themi nga mesi i vitit, siç është thënë edhe në buxhetin e vitit 2024 i cili u prezantua në dhjetor nga ministri për katës, por edhe nga qeveria, të cilët theksuan se në mes të vitit 2024 do bëhet kjo rritje e mëtejshme e pagës mesatare. Pra për të arritur atë nivelin e 900 eurove që është trumbetuar vazhdimisht. Por nga ana tjetër, nëse e krahasojmë se çfarë kosto krijon kjo për buxhetin e shtetit, bëhet fjalë që për 2024 në rritja e pagave për të arritur atë nivelin e 900 eurove dhe për të konkuruar rajonin do të jetë në vlerën e 40 miliard lekëve. Mirë Marinela, në fakt na dhe detaje shumë të rëndësishme në lidhje me këto dy tema që kanë qenë trajtuar gjerësisht edhe në ekranin e CNN. Jam i bindur që njerëzit kanë të gjithë mendjen kur po rritet kjo paga mesatare, edhe vit shkoi në 900 euro. Gjithsesi, falenderoj Marinela.